hiq në pjesën e parë të pikë dhe këtu jam me një personazh shumë shumë të dashur, sidomos momentalisht dhe ka qenë dikur. Po e mbyll këtu në prezantimin. Jemi me Neda Ballukun. Përshëndetje shumë, mirë se u gjeta. Jam shumë e lumtur që jam këtu sot. Edhe unë jam akoma më e lumtur që je këtu sot. E bëra intro në till sepse Neda, siç e dini të gjithë, ka qenë pjesë e Big Brother 4 apo jo? Yes, a lifetime ago, para një jete. Para saktësisht 11 vitesh, po. Dhe ja kur rikthehet sërish aktive për temën e Big Brother VIP sot, që ishte tema e këtyre muajve të kaluar. Tema e ditës për ditë. Tema e ditës për ditë, për shoqyr zotet mbarojnë, e morën vesh fituesin. Edhe ke qenë shumë aktive në rrjetin tënd social. Ke bërë buj me një letër që i ke dedikuar Beatrixës në momentin që ajo doli nga Big Brother, apo që për pjesën që u kryqëzua, le të themi, në media. E ke pritur gjithë këtë comeback në letrën që ti ke shkruar Beatrixit? Jo, absolutisht që jo, sepse ishte një letër që më erdhi natyrshëm, si pasoj e revoltës, të ja, e the dhe vetë, ca kryzimeve çuditshme që bëhet, si histeri masive në vëndin tonë, dhe më erdhi vërtet shumë natyrshëm, ishte një letër shkuar si vajza vajzës, pa, apo dhe si një ish banore, një banore që... Experiencës së përbashkët. Po, ama që i kam kaluar ato rrugët edhe rrugicat dhe vështirësit që ato e prisnin. Prandaj kështu që ndjeva dhe si detyrim për ta thënë edhe për nevoja për të dëgjuar për këtë aspekt. A është vërtet ashtu siç ke shprehur dhe shumica e ish lojtarëve kanë shprehur që gjërat brenda shtëpisë së Big Brother ndihen shumë ndryshe nga ato që shihen jashtë? Absolutisht, absolutisht. E them këtë pasi neve kemi qenë shumë të ngulitur mbas ekranit dhe duke ndjerë emocionet e konkurrentëve, pa çfarë është ndryshe nga këto emocione që neve ndjejmë krahasuar me lojtarët që janë brenda? Është një pyetje shumë e bukur, Adela. Ne nuk ndjejmë si publik lojën, perceptimin e lojës. Pra, loja në vetvete është aftësia që ti ke për të menaxhuar marrëdhëniet, edhe për të bërë llogarira nominimesh në mënyrë që ti të shkosh sa më larg asaj loje. Ne si publik të gjën nuk e ndjejmë, nuk e kuptojmë. Ne shohim disa banorë që dalin në dhomë rrëfime dhe themi, unë nominoj Adelën se nuk më pëlqen ngjyra e flokëve. Edhe ne rimerremi të gjithë një javë me flokët, si duhet të kishte flokët Adela, ku ndërkohë ishte thjesht një alibi për të çuar lojën aty ku duhet ta bësh. Kjo është ajo që ne nuk perceptojmë dot si publik, dhe nga ana tjetër sigurisht nuk perceptojmë dot faktin që të gjithë aty 100% nga mëngjesi në darkë bëjnë lojë për në çdo gjë që thonë, në çdo gjë që shprehen, edhe në çdo qëndrim që mbajnë. Atëherë, neve në këtë Big Brother kemi përjetuar tre romanca, apo jo, më korrigjon nëse janë gabim. Kanë tre çifte, duke dalë si një çift me sukses nga Big Brother. E kaluan provimin, e beson që ndonjëherë na e thon akoma që ju po vazhdoni të rezistoni dhe jemi akoma në provim që duhet i tregojmë gjithë që ja rezistuam Big Brother edhe pas 11 vitesh. Është impresion shumë i çuditshëm. Dhe 2 fëmijësh. Po, 2 tigra. 2 tigra. Kemi bërë 2 tigra. Cilin duke marrë veten tënde si shembull, ose se ti tani ke edhe bazament me dhënë opinione për këtë gjë, cilin mendon ti se nga ato çiftet ka më shumë probabilitet të zgjasë vërtet? Duke mos i krahasuar me çiftet e tjera, unë do vija një vas të vogël për Angelin dhe për Daxin. Është vërtet edhe mua më japin pak këtë përshtypje, dhe jo se dy çiftet e tjera nuk kanë të treguar emocione, ja, por në fakt edhe këta duhet të sepse shikoj raportin që kanë edhe lëshmërinë që kanë për çon vetja në çift, dhe besoj që është një gjë shumë e rëndësishme për një marrëdhënie afatgjate dhe për një marrëdhënie suksesshme. E di që në një intervistë ke thënë që unë nuk do pranoja të isha pjesë në Big Brother VIP nëse do më ishte bërë ftesa për arsye familjare. Për disa arsye. Familja është një nga të cilat që unë kam dy bimë të vegjë që kam nevojë. Luteshim prapë do të ofronin, ku dion, nuk e di. Do ta mendoj edhe një herë. A do kishte ndonjë arsye që do ishe futur? Jo, nuk do kishte asnjë arsye që do isha futur, sepse unë besoj që mund të konsiderohem Adela si një nga personazhet që më shumë ka fituar nga Big Brother. Domethënë, unë jam e vetmja që kam fituar një familje nga ajo përvojë, yes, dhe është gjë më kryesore. Dhe nga ana tjetër, me kalimin e viteve, kam kuptuar që modestisht, në ato të voglën time, kam njerëz që më kanë gjanë edhe më kanë vlerësuar, dhe për mua kjo është fitoria më e madhe, se gjithmonë, edhe në punën shumë të bukur që bëni ju, po nisni një sipërmarrje të re, shumë interesante që do doj shumë punë për të kapur majat, por ama do keni gjithmonë njerëz që do ju duan e do ju vlerësojnë shumë, siç jam unë, po do keni edhe njerëz që nuk do ju ndjekin dhe nuk do ju pëlqejnë. Fokusohuni te më e mira, fokusohuni te pozitivja që merrni,
kapuni, unë këtë kam bërë, jam kapur të ajo gjë, edhe sot e shof mi këndrushim shumë më pozitiv atë eksperiencën që kam bërë. Ndërsa pasaj për, shiko, psikologikisht ti e bën atë lojë dhe për t'i vërtetuar diçka vetes, edhe për t'i vërtetuar diçka njerëzve, sepse është një lojë shumë e fortë, dhe unë jam në një pikë tjetër time që nuk kam nevojë për t'i treguar më asgjë askujt, se di kush jam, kështu që prandaj është kur mos thuaj kurr, po un do thoja kurr mos thuaj kurr në kurrës në këtë rast, se un do thoja kurr. Ka dhe më kesh, por jo. A të duk, unë do bëdhe duha ta mbyllë këtë muhabetin e Big Brotherit. Po, dhe unë duha që të më ngacmo sa më shumë dhe të qeshëm sa më shumë. Por, pyetjet e fundit janë, a të duken të egzagjeruar fushatat e finales e Big Brotherit, që me gjithë zhurmën që ka qarkulluar e tjere tjere, dhe a të duk i dur fituesi? Njerëzit që janë jashtë, sidomos familjarë, përfshihen shumë dhe është e drejtë që të luajnë të gjithë gurët për të dhënë fitore, vetëm mos e trajtoni se ku i keni quar njerëzit në luftë, se nuk po luftojnë, është mbarojnë, për 3 ditë pasaj do secili do vazhdoj jetën dhe punën dhe janë gjithë miqë shokë njëri tjetrit. Po, kjo nuk më ka pëlqyer shumë. Shkon direkt në pikë për pikë me Nedën. A është bërë seks në Big Brother në edicionin që ke qenë ti se? Mbase nuk ti e fshehur në një gjë. Po, është bërë. Është bërë, po. Është bërë. Kush më? Po, dhe shumë gjë, mua vjen keq që nuk është bërë këtë vit. Edhe të bë, ajo është një pjesë shumë interesante e jetës. Dhe shumë normale 4 muaj. Po këtë pa më thamë shumë normale që ti të harrosh në një moment të caktuar që ka kamera dhe vëzhgohesh, janë 4 muaj jetë dhe unë jam shumë pro edhe njerëzve që konsumojnë dashurinë e tyre brenda në të gjitha format. A ndikon produksioni në mënyrën se si lojtarët luajnë? Unë mendoj që produksioni vë në rast të parë vë publikun, dëshirën që ka publikun dhe nevojën që ka për të dhënë spektakël publikut dhe në vend të dytë vë realisht ato që duan banorët të bëjnë, sepse ata më e motër duan të çohen edhe të rinë, të luajnë futboll, bëjnë gallat për 4 muaj, por nuk funksionon ashtu. Besoj që në këtë aspekt deri diku produksioni mund të ndërhyjë pak që të prodhoj spektakël. Pa. Në aspektin se ti e the tani që Big Brother gjëja që më e madhe që morë ishte familja, që dëshiroj familjen. Përveç kësajt, çfarë është gjëja që do përmbledhë shkurtimisht që të ka falur Big Brother jot? Na shumë e bukur si për te familjes tua, për te raporteve, po. Big Brotheri më ka a mund ta them fjalën dëmtuar? Po, po e përdoj fjallën dëmtuar, se është shumë e madhe si fjallë, për të qëndronte. Big Brotheri për shumë vite më ka dëmtuar dëshirën për të thënë atë që mendoj, dhe unë për i natë në thojnëza të Big Brotherit, kam luftuar për shumë vite një betej, me nevojën që kisha për thënë diçka, po me guximin për të mos e bërë. Kështu që për i natë të Big Brotherit, arrit të flas atë që mendoj, po për inat gjithmonë në thonjëse. Më shumë të kushtojnë atë që ti mban brenda teje, se sa ti ato që thua. Pra mos keni pishmane, mund të thoni më falë në i herë, po pishmane... Si që thamë, 3 ditë harrojnë gjitha, nuk ingret në ndja njërës. Ogreni që ke njohë në Big Brother, është njësoj me Ogreni që ka që njashtë? Njerëzit e evoluojnë në këtë e dim, po flas për karakteristika që je surprizuar për ata. Ogreni që ka qenë aty brenda është identik me Ogrenin që është sot. Unë nuk jam e njëjti person, besoj. A, okay. Dhe kështu që i duhet atij të bëj punë me të ketë punën më të vështirë me partnerin që i evoluon dhe që i ndryshon. Ndërsa ai e di kush është, është shumë i lumtur me atë që është dhe nuk ndryshon për asnjë gjë, as për 3 muaj Big Brother dhe as për këtë jetën post saj. Interesante. Po nuk e kam thënë asnjëherë publikisht, po e vlerësoj shumë të gjën që e bën. Ndonse shumë shpesh dhe e luftoj një çik se s'do t'ja pranoj si. Po shumë mirë. Se më bëhet jetë më rahat se unë me veten e vet, ose kam. Po shumë më bëhet çefe. Se të mundohesh ti në fund ditës ta pranosh, e kupton. Tani kalojmë çik tek pjesa e jetës. A fal Neda shumë lehtë. Bëj sikur fal. Bëj sikur fal, edhe sidomos nuk harroj dot. Nuk harron. Arritja dhe dështimi më i madh që mund të cilësosh në jetën tënde? Tani, do të themi seriozisht se kemi një emision që t'japim çik alegri njerëzve. Unë mendoj që të gjitha arritjet edhe dështimet më të mëdha që mund të ti atribuoj vetes time kanë të bëjnë me mamësinë. Pra unë nëse në jetën e tyre çunat e mi do mendojnë që kishte një mamë shumë të mirë,
Por unë kam mbaruar misionin që kam në jetë. Këtë gjëna kam shumë të shenjtë dhe shumë të rëndësishme. Emocionove. Po, nuk kam. Më bëhet të qaj, unë edhe kam mjaftësi që ndihmë ti bëj njerëzit të qaj me përshkrimin. E teston. Okej, a ke trajtuar ndonjëherë? Jo, absolutisht. Unë jam britësjap. Tipik, jam besoj karakteristika më e rëndësishme që kam, ose ajo që më karakterizon më shumë është besnikëria. Po në çdo raport që kam, në çdo marrëdhënie që kam. Në punë të gjitha, është e vërtet. Tani kalojmë në tre pika. Personi që kanë bërë mik në eksperiencën tënde të Big Brother është Marieli. I këndon të hënës, po Marieli është vazhdon të jetë shoku im dhe i Ogrenit për shumë vitesh tashmë. Takojmë gjithmonë kur vim, kemi një komunikim shumë intensiv për gjatë gjithë vitit. Marieli vazhdon të bëj atë sportin e vetë që merret me mundje dhe punon. Ka prerë flokët, i ka hequr kasorelat. E pra, ka dhënë. Ka mbetur tipikisht njëti person. Dhe më vjen mirë që kohët e fundit kam rilidhur të një marrëdhënie me Arkenon që aty brenda unë ka pasur shumë shoqe. Disa vite ka qenë kjo shkëputja, po kemi rigjetur komunikimin dhe jam e gëzuar për këtë. Shumë mirë. Atëherë, se në çiftet prej shumë vitesh kanë debate shumë interesante për të ndarë. Cili është i fundit që ke pasur me Ogrenin? Kush fiton Big Brother? Po mirë. Debate të gjithëve tani, po shqyrë na u zgjidh. Shpreha më e bezdisme për netën është? Si të gjithë. Momenti më i sikleshëm që ke përjetuar si mama është? Momenti më i sikleshëm që kam përjetuar si mama është kur kemi qënë tek pediatria duke pritur radhën edhe çuni im nuk e di i vogli që akoma nuk kupton qarë duan të thonë fjallët që mësonë dhe nuk e di ku e kështë mësuar në kopësht apo këto takimet me kushërin dhe unë i them, mos për një gjë që bënte dhe më thot oma, olegen. Olegen, gjinja maskullore. Po, edhe gjoj e gjithë korridore aty, gjithë duke hapur syt. Ua, Neda's Big Brother, e ti tha që unë një olegen. Talenti më i padobishëm që Neda ka. Që ka. Talenti më i padobishëm që ka. Shiko, ose nuk kam talente fare, ose i kam gjitha dobishme. Pa, një, që s'të hynë në punë. Që s'më hynë në punë, unë arritë të mësoj këngët përmëndësh me dy herë. Ja, gjithë tekstin. Ja, jemi dy veta. Nuk më hynë në punë për absolutisht asë gjë. Gjëja më turshme që ke bërë në ambientet të jashtme është? Po, mund kem rëshkitur? Jo, mund kem rëshkitur. Unë rëshkas... Unë jam një rëshkitse kronike. Unë rëshkas non stop, vetëm bie. Rëshkas, bie shi, unë rëshkas, bie borë, unë rëshkas. Kam vapë, nuk shof një gjë nga djeli, rëshkas. Fitot një gradë, guzhin. Atër, ne i da pite e fundit. Me zi pres të? Me zi pres që cunat e mi të rriten, që të më njojnë se kush jam për te i faktit që jam mami tyre. Me zi pres që të më kenë shoqe, në sensin që të flasim dhe për gjera për te i cunit edhe mamit. Këtë gjënë e kam shëse andër të... Sa bukur edhe më nëndoj se do vishë ma për kjo ditë, sepse ti e njëri shumë i komunikushëm. Jo, të binda! Njëri shumë i komunikushëm edhe unë nëndoj që realisht këtë ditë do vishë shumë shpetë edhe të ke për ta shjuar shumë. Falemderi shumë që ishe këtu me mua, Neda. Falemderi, kisha super knajsi edhe është intervista e pare këti... Mua beti i pare këti loj për te i barjerave, për te ati rolit në ekran dhe ati sikletit. Edhe shiova shumë edhe vëroj t'ju shkoj shumë barë, ju kam shumë gjakë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, shidemi në pjerë.